Çfarë ndikoi tek Zoti Rama pra që të fitoj sërish zgjedhjet, Zoti Dervish? Po, unë mendoj që Zoti Rama i fitoi këto zgjedhje pa paraqitur program. Pari u paraqit si një menaxher krizash dhe luajti në dy shina S'kishte hiç me fare program? jo pa program. Ai thoshte kemi një plan veprimi, sepse partia qeverisë dhe ka objektive të veta, por pa program që të thuash të shkruar. Në qofse në 2013 ne kishte një program të printuar në formë në librit, në 2017 kishte një program të botuar online, në 2021 nuk ka një program elektoral. Ka premtime në për takime, por jo program elektoral të shkruar. Pra, në këtë kohë ai shfrytëzoi dy kriza të mëdha, për ta paraqitur veten si një shpëtimtar dhe si një menaxher i mirë krizash, që ishte vaksinimi, pandemia dhe rindërtimi për shkak të pasojave të tërmetit. Duhet të thënë që me vaksinimin arriti një sukses dhe arriti në fakt edhe përpjekjeve personale të lobimeve në disa nivele ose në disa drejtime për të siguruar vaksinat dhe për të siguruar vaksinimin e shpejtë. Në prag të fushatës, pothuajse 400.000 qytetarë shqiptar u vaksinuan. U filloi vaksinimi nga moshat e treta, por edhe nga kategoritë të ndryshme si arsimtarët, policët, operatorët turistik. Mendoj që kjo i ka dhënë një avantazh. Avantazhi i dytë në Shqipëri është avantazhi të jetë të qenit në pushtet. Avantazhi i tretë është fusha e lirë që i ka dhënë opozita prej SPAK-u 2 vite e diçka që Largimit nga kuvendi. nga kuvendi, po dhe mos pjesëmarrja në pushtetin lokal.